Një proces tjetër gjyqësor në dhomat e specializuara në Hag pritet të vazhdoj shumë shpejt. Gjykimi ndajsh u theqësve të OVL UÇK-s, Aysysni Gucati e Nasima Haradinaj, do të vazhdoj në fillim të muajit dhjetor. Konferinca përgatitore për mbrojtjen do të mbahet më 2 dhe 3 të muajit të ardhshëm, përderisa 6 dhjetori është data provizore për nisjen e paraqitjes së probave nga mbrojtja. Avokatët e Gucatit e Haradinajt kanë planifikuar edhe thirrjen e disa dëshmitarve, në mesin e të cilëve janë edhe vetë liderët e organizatës së veteranëve të luftës.